of the new section in Foundation IPA Iberia. And the second panel will be for the president of IPA Iberia. Letters from 2019, the previous year, signed by myself, the International IPA. Please. Është një moment shumë emocional për mua, jo për shkak të moshës, por se moshat e vjetra emocionohen shumë. Por për faktin që në këtë ditë ne morëm një vlerësim të jashtëzakonshëm nga IPA botërore dhe kjo falë për kushtimit tuaj dhe organizimit që kemi. Falenderoj zojin May edhe herë dhe zotin Nebojsha Pandeliq për kontributin e tyre që IPA Albania nga ditët në vazhdim dhe mëtej kur të hapni në internet dhe të kërkoni për International Police Association, do të gjeni dhe Shqipërinë aty. Shqipëria ka bërë përpjekje vazhdimisht për të qenë pjesë e Evropës dhe e Evropës zhvilluar dhe kuptohet që shumë lehtë nuk mund futesh pa plotësuar kriteret dhe kushtet. Dhe ne po punojmë që këto premtime t'i mbajmë. Ju faleminderit. Thank you.